Doina, si jemi me komentet? Shumë, le dio nuk ditë së them si jemi me komentet, sepse këtu ka shpërthyrë në lotë të gjithë, njëri knashet për faktin që ka shkuar pjesë treshes, tjerët qajnë për ata që kishen skuadrë ose jo. Kështu që po të lëmë më mirë me Insta motra, të tregojnë se që ndodha ndi nga Instagrami. Përshëndetje Leo, mirë mbrëma. Atëherë këtu që nuk po ndodhë, është bërë situatë tragjike këtu. Është bërë një, nuk di se ta cilësoj Klea, më ndihmo. Nuk është çast një humbje tragjike, domethënë të Kleas, që të gjithë po çanin. Shpresa vdese fundit jepi i Klea, thon. Më pas. Bravo, domethënë Majda ti e pa punë, se s'ka koment negativ këtu, nuk e di domethënë. Nuk e kuptoj ku e keni jo njerëz ato molën. Tregojeni tani një finale domethënë, po vika ndonjë tani. Ngelën duke komentuar Rita e më mirë, Rita e meritonte. Domethënë ka shumë njerëz që janë duke votuar për Rita. Por thoshin edhe për atë që Ana mirë që humbe se ishte shumë e llastuar. Por që ka dhe njerëz që duan shumë Anën, domethënë, nuk është ka dhe nga ata njerëz që thonë që Ana më mirë se Ana ishte shumë i stret se përmendimin ti. Po s'ba prekni Anën. Po s'po ta prekni Anën ti, po kështu thonë njerëzit. Am kupton. Mos ma prekni njerëzit, Anën, ju lutem. Sunga që ka kënduar, mos ma prekni pemën dhe ndaj. Ana po çante. Po Ana po çante. Me të gjithë çavën për Anën. Okej, okay, shoh që mua më zërë t'ja shloj e fare, një interaktivitet shumë i lezeqëm këtu. Ti Denis më tregot ani nga një që dërën djetë, jeti fitua si The Voice Kids? Publicitet. Rafa, këta u shuti, do me sa nuk di. Por di që të përgjithë dhe më apë Rita. Jemi gjithë fitua si mirë Rita. Mbritur këtu. Rita, do më ndryshoj ndë një gjë nga gjithë shka që ke bërë dërit ani në The Voice Kids? Si... Diçka që mund të ndryshoje, një këngë që të kam betur pengë për të kënduar, diçka. Jo, asgjë. I ke bërë të gjitha? I kam bërë të gjitha. Shkëm tek luftëtari, The Warrior. Qfar? Bravo të qoftë. Më të rëgoj një qikë, kanë të një që dojtë të ndryshoje nga The Voice Kids deri tani? Jo, fare. Qfar ka ndodhur? As një gjë. Okej, me Anën dojnë bashkë raportat, si e ke syrin? Normal që po, do më thënë, Ana nuk kaloj, po... Ana është princesha ime. Oh, këtë aso këtë gjithave ti, Denis, e këshumë të dhe mua. Dojna! Zdu da kësa thënë këto? Jo! Oke. Unë e duha shumë Anën. Ma kalion qik mikrofonin të Laura, se më të shmëndi gjatë gjithë kohës, donë të mikrofonin dhe donë të patjetër. Opinionista, jo. Laura, si të duke në tre finalistët e mbetur, kusht pëlqenë më shumë nga të tre? Mirë, qëfar do të këndoj e ti nëse do t'ishe në finale në The Voice Kids? Publicitet. Publicitet dhe ti. S'pas ka asnjë që për të thënë. Thuaj një këngë që do të pëlqente ta këndoje për finalen e Voice Kids. Okay. Mirë mi Laura, jepi mikrofonin Samueli se kishte sa gjëra për të më thënë. Despacito do këndoja. Despacito. Të lumt. Të lumt. Ku e kam Jonin që ka shef David Bowie? Ku e kam Jonin? Ja, ty e kam. Hajde këtu me mua Joni. Ti do të qosh për para muzikën botërore mordjal me këtë bluzë dhe me këtë shie që ke, që bravo të qoftë. Samuel, më të regojnë që këti tani, nëse do t'ishe në finalin dhe Voice-it, kishe kënduar, e keme nduar në njerë, apo baftjarin? Kush duhet a fitoj nga këta të tre? Denisi, Rita, apo Frensi? Frensi. Frensi, ndrysho me mëndje, më fillim ishte Denisi. Denisi! Ja, kështu dhe trastojnë të të përsi. Denisi, Denisi, Denisi. Denisi, ndrysho me prap mëndje. Okej, deri në fund kam përstupen se prap do kesh ide të tjera në kokë. Mundu e fitoj dojna. Oh, thank you, Denis. Jo. Falim derit. Ba, fitoj vetëm Denisi asy tjetër. Ndërkoj le dion përveç kësaj, unë kam twin këtu, kam dy goca, cilat mi janë bërë shumë të bukra, dhe mi janë bërë të mamë si dy binjake të vërteta. E drejt, i takova dhe në prova janë bërë komplet si binjake. Vishën edhe njësoj, kryen njësoj, Daniela dhe Stina, si jeni mi goca? Shumë mirë. Po provojnë të përgjishen edhe në të njëtën kohë njësoj, dhe më thënë kanë që gjithë kohës që bëjnë këtë provën. Më thoni një emër, në fakt më thoni dhe dy, po nëse jeni binjake, dua vetëm një emër, kush fiton nga këta të tre? Se cili dëshiron skuadrën e vetë. Kështu që? Kështu që ne jemi për Denisin. Edhe përgjishja e të sinkronizuar. I kemi të
gjitha elementet këtu në Voice Room, kështu që vazhdoni të na ndiqni gjatë gjithë kohës në Facebook, jemi pa ndërprerje në Voice Room. Më kaloni prapë mikrofonin se dua emocionet edhe nga të tjerët, konkretisht dua të ndalem pak tek Eriku, i cili gjatë gjithë kohës ka performuar sot, më mësoj disa hapa kërcimi dhe gjëra të tilla. Më tregoni çik Erik, kush duhet fitojë sipas te nga këta të tre? Denisi. Që do kisha kënduar po t'ishe në final në The Voice Kids? E të qera në Shape of You. Shape of You, të pëlqen ajo kënga? Po. Gjatë kohës që je shkëputur nga The Voice Kids, ke mbajtur raporte me konkurentët e tjerë të Voice-et? Jo. S'ke mbajtur, pëse i ka mbajtë Erika për të prandaj, se mora veshë, Erika flisë e gjithë kohës, lartë e poshtë. Shkëmi njerë tani tek, duhet ndalim pak tek Sara. E cila më duket kështu, të arsit s'kartë dhe koma momenti, se kemi sa gjëra për ndarë bashkë pas orës 12. Sara, si po duket kjo finale? Shumë e bukur, ka shumë emocione, jam shumë e lumtur me përzgjedhjen. Cila ishte performanca që të pëlqeu më shumë për këtë mbrëmje, që do e përzgjidhe nga tjerat? E Friendsit. E Friendsit? Po. Okay. Sepse krijoi një atmosferë shumë të bukur, dhe ajo kënga, si që ta të juve, ka thyer rekorde, kështu që okay. Është dhe kohës. Kalim pak të kë Kljansa që ka gjithë kohës që më bënë shenja duar. Qa do të thuash mi Kljansa që më je bërë si një hipje e vërtesot? Unë dhe të thoja që nga performansat... Të gjitha ato që kanë ndodhur dërë tani? Janë të treja të mrekullueshme dhe se cili ka veçoritë e tyre në të zërit. Por për mendimin tim, Denisi ose Frenci. Denisi ose Frenci për ty. Okay. Dhe doja të thoja edhe diçka që për Liun, që siç është ajo miu kaca miu, gjitha pjatat i lëpiu. Liu kaca liu, gjitha pjatat i lëpiu. Liu kjo ishte për ty. Shko putemi kështu nga. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ta paça borx, ta paça borx. Unë jam Ledion Liço, regjistroni në kanalin e The Voice Kids për të parë të tjera video të bukura si këto që sapo pat, duke klikuar këtu dhe bëni subscribe. The Voice Kids vazhdon kudo ku ka njerëz të etur për të parë talent.